Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse sapo i keni kaluar të 40-tat, duhet të provoni pa tjetër të kur me gjethet dafine. Gjethet e dafinës janë fantastike në vlera çuditëbërëse që ofrojnë për shëndetin e mirë të të gjithë organizmi. Që nga lashtësia deri në ditët e sotme, kurat shëruese me përbërës kryesor gjethet e dafinës janë ndër popullorët në të gjithë botën. Në këtë video do ju sjellim disa kura fantastike që përdorin gjethet e dafinës për shëndetin e mirë të organizmit tuaj. Në këtë rast do flasim si fillim për pankreasin. Pankreasi është një organ i vogël që rrallë herë vjen në mend. Pankreasi ka dy funksione bazë. Ky organ prodhon insulinën për të kontrolluar nivelin e sheqerit në gjak dhe enzimat për tretjen e yndyrave ose proteinave. Lëngu që prodhon pankreasi neutralizon acidet që lëshojnë stomakun, duke krijuar ambiente perfekte për enzimat tretëse. Nëse pankreasi del jashtë funksionit, organizmi nuk mund të përthithë dot substancat e mira nga ushqimi. Në këtë video do ju tregojmë disa hapa të thjeshtë se si të përgatisni në kushte shtëpie kurën me gjethe dafine për të lehtësuar dhimbjet e pankreasit dhe për të promovuar shëndetin e mirë të të gjithë organizmi. Për përgatitjen e kësaj kure do ju duhen 3-4 lugë gjethe dafin grimcuara dhe 3 lugë gjethe me lëkura portokallit të grimcuara. Gjethe dhe lëkura mund t'i përdorni të thata ose dhe të freskta. I zjeni më parë në një enë me 3 filxhan çaj ujë, sa po të kaloi, i qeni nga zjari. Më pas shtoni gjethe të grimcuara të dafinës dhe lëkurave të portokallit në ujin e valuar. Vendosni një kapak ose një pjatë sipër dhe e lini të pushoj për 15 minuta dhe e rësta gjethet e dafinës dhe lëkura e portokallit të lëshoj në përbërësit e tyre. Më pas, lëngu që përfitohet kullohet. Si pas dëshirës, ëmbëlsohet me pak mjalt ose jo. Kjo përzierje konsumohet 2 herë në ditë në mëngjes dhe në mbrëmje dhe përbërësit janë të mira për procesin tretës dhe atë të pankreasit. Gjethet e dafinës kanë një impakt të fortë në sistemin tretës si diuretik, që ulin edhe toksinat e tepërta dhe reagojnë ndaj helmeve ushqimore. Përmbajtja organike e gjetheve gjithashtu mund të tretet dhe të qetësojë një stomak të trazuar dhe zorrët. Vaji dafinës mund të përdoret për të lyer krahërorin dhe ndihmon në problemet tuaja me frymëmarrjen. Nëse nuk keni mundësi të përdorni vajin, mjafton të zjeni ujin me dafin dhe të shfrytëzoni avullin që do ju lehtësoj dhe do eliminoj bakteret e rrezikshme që gjenden në sistemin e frymëmarrjes. Por kujdes se përdorimi vajit të dafinës i ndalohet grave shtatzana. Gjethet e dafinës kanë një pajtje të madhe të acidit kafeik dhe rutin, dy element kryesor të cilët i japin zemrës forcë. Rutina forcon kapilarët e gjakut në zemër, ndërkohë që acidi largon kolesterolin e keq nga sistemi kardiovaskular. Gjethet e dafinës kanë në lidhje direkte me rregullimin e niveleve të sheqerit në gjak. Konsumimi i rregullt i gjetheve të dafinës ulë rrezikun për sëmundje të diabetit dhe përmirëson shëndetin tuaj. Dafina është një bim shumë e pasur me vitamina dhe minerale. Ajo është mjaft e dobishme për shëndetin e organizmit dhe ofron lehtësi ndaj shumë problemeve, sidomos ato që prekin rrugët e frymëmarrjes. Kura me avull relëshuar nga gjethet e dafinës i hap rrugën frymëmarrjes dhe i zhbllokon hundët. Ekspertët rekomandojnë zjerrjen e 6 gjetheve të dafinës në 2 gota me ujë. Pasi ujit ketë marrë val, i qeni nga zjarri dhe i dheni në një enë tjetër. Mbulojeni kokën me peshqir dhe mbajni fytyrën pranë enës. Merrni frymë thellë duke nuatur aromën e këndshme të dafinës. Dafina përmban një mënyrë efikase për të trajtuar kollën e thatë. Kura kundër kësaj kolle përgatitet shumë lehtë në kushtet e shtëpisë. Në një tenxhere ose çajnik, hidhni 2 gota me ujë dhe më pas 6 gjethe dafine. Për këtë mund të zjeni rreth 15 minuta dhe më pas e kulloni lëngun dhe e lini të ftohet. Lëngun i dheni në një enë qelçi dhe shtoni gjithashtu disa lugë gjethe me sheqer kafë dhe lëngun e një limoni. E përzijeni mirë përbërjen me njëri tjetrin dhe lëngun e futni në një kavanoz me kapak, të cilën mund ta ruani në frigorifer për rreth 7 ditë me radhë. Gjethet e dafinës janë shumë të mira kundër bronshitit. Me to ju mund të bëni kompresa të mira shëruese për të trajtuar problemet të ndryshme të organizmit. Në një tenxhere të vogël, hidhni 2 gota me ujë dhe pasi të kenë marrë val, shtoni edhe 3 gjethe dafine.
e fik një sobën dhe më pas pas disa minutash në një tenxhere hidhni një napë në të cilën më pas mund të përdoni si kompres dhe ta mbani në krahror. Një mënyrë tjetër është që gjethet e dafinës të keni qëndruar në ujë të ngrohtë për disa minuta dhe më pas t'i vendosni ato direkt në krahrorin tuaj për t'u lehtësuar nga problemet e stinës. Aroma e thellë e dafinës ju ndihmon të merrni frymë lirisht. Për përgatitjen e vaj të dafinës ju duhen 4 deri në 5 gjethe dafin dhe 2 gota me vaj bajamesh të ëmbla. E pastroni gjethen dhe hidhni në një kavanoz bashkë me vajin e bajameve. I lini së bashku për 40 ditë dhe më pas mund ta përdorni vajin për të përmirësuar frymëmarrjen ose kundër sinozitit. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Gjethet e dafinës janë të pasur me përbërës bimor, vitamina dhe minerale plot me vlera. Në këtë video do ju tregoj me vlerat e pasura të gjetheteve të dafinës, të cilat do ju vinë në ndihmë për organizmin dhe mirëqenien tuaj. Gjethet e dafinës ndihmojnë në tretjen dhe shmangen e çrregullimeve të këtij sistemi. Nëse pini çaj dafine mund të luftoni aciditetin e lartë të stomakut dhe të zgjidhni problemen me lëvizjet e çrregullta të zorrëve. Gjethet e dafinës përmbajnë enzima që mundësojnë në shpërbërjen e proteinave dhe rrjedhimisht ato janë një zgjidhje e shkëlqyer. Merrni 3 gramë gjethe dafine, shtoni 1 cm xhenxhefil dhe i zjeni së bashku në 300 ml ujë derisa të mbetet 1/4 e ujit. Shtoni mjaltin dhe e pini lëngun 2 herë në ditë derisa të rregullohet organizmi. Ata që vuajnë nga probleme me zemrën dhe ankthin, duhet të zjeni 3 gramë gjethe dafine dhe 3 deri në 4 melure trëndafili të egër në 300 ml. Lëngu duhet të zjehet derisa të mbetet 75 ml e ujit. E kulloni dhe e pini për 4 javë me radhë. Mund të trajtoni infeksione dhe të ftohurën me gjethet e dafinës. Gjethet e dafinës janë efikase kundër infeksioneve dhe simptomave të ftohurës dhe gripit. Në rast se vuani nga probleme me frymëmarrjen, zjeni 3 gjethet dafine në ujë dhe e lini të ftohen për 10 minuta. Zhysni një nap në lëngë dhe më pas e vendosni në krahror për të çliruar nga bllokimet e shkaktuara nga i ftohti, kolla dhe viroza. Çaji i gjetheve të dafinës është efikase kundër temperaturës, nëse vuani nga teshtimet e përsëritura, zjeni disa gjethe dafine në 200 ml ujë dhe derisa të mbetet 1/4 e ti. E kulloni dhe pini lëngun. Ajo ju ndihmon që të bëni një gjumë më të rehatshëm. Nëse konsumoni gjethe të dafinës në përmjet çajit para fjetjes, do të keni një gjumë më të mirë dhe më të qetë. Ky çaj do të bëjë mrekullira. Mund të trajtoj probleme me veshkat. Gjethet e dafinës ndihmojnë kundër infeksioneve të gurëve të veshkave. Zjeni 5 gramë gjethe dafine në 200 ml ujë. Zjeni derisa të mbetet rreth 50 ml e tij. E kulloni dhe lëngun e pini të paktën 2 herë në ditë. Ky lëng do të parandalojë edhe formimin e gurëve dhe do të përmirësojë shëndetin tuaj tretës. Për përgatitjen e kësaj kure me 10 gjethe dafine do ju duhen këta përbërës. Si fillim ju duhen 10 gjethe dafine të thata dhe të grimcuara dhe 4 lugë gjethe me lëkura portokalli të grimcuara. I përzjeni bashkë hidhni në një tenxhere me 1 litër ujë dhe i zjeni për 10 minuta. Pasi t'i keni zjerë duhet i lini në një enë të mbuluar për 20 minuta dhe më pas e kulloni, e mbëlsoni me mjaltë dhe konsumoni 3 herë në ditë para vaktit të ngrënjes. Gjethe dhe dafinës ka një ndikim të fortë në sistemin tretës duke nxitur urinimin dhe si rjedhoi duke ulur nivelin e toksinave në tru. Dafina stimulon të vjedhat në rast se mund t'jeni helmuar nga ushqimi. Përmbajtjet organike të gjetheve të dafinës ndihmojnë me tretjen dhe qetësojnë stomakun ose zorët e trazuara. Vaji i gjetheve të dafinës mund të përdoret për të lyer krahrorin, për të kuruar disa nga problemet me frymëmarrje. Nëse nuk hasni avullin e gjetheve të zjera të dafinës, do të ndiheni akoma më mirë. Nëse dëshironi të përmirësoni shëndetin e flokëve dhe të hiqni zbokthin, atëherë përdorni gjetheve të dafinës. Lagni gjethet në ujë dhe fërkoni skalpin e kokës pas larjes. Përbërësit kimik të dafinës do të heqin zbokthin dhe do të zbusin lëkurën e thatë. Ajo mund të trajtojë edhe shëndetin e zemrës. Gjethet e dafinës përmbajnë acidin kafeik dhe rutin, dy substanca që përmirësojnë shëndetin e zemrës. Trajton ankthin dhe stresin. Dafina ka një efekt lehtësues dhe qetësues. Së bashku me trumzën, borzilokun, dafina ka në përmbajtje të saj lineaol, një substancë që ulë hormonet e stresit në organizmin e njeriut,
dhe kështu ndihmon në qetësimin më të madh të tij, duke trajtuar probleme të ndryshme që mund t'ju kanosen. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.